Skenës, a kupton, po ta shpifu, po qërë, të kthesh, është e vitë, që do, po, a kupton, nuk është për me hyp aty. Ene, po t'ishte tjetër, dhe mund të thoshi, po aty, që kishit me thënë, është burri ujë të knut, tani të vi këtë visqela, të vinë me skenës dali aty, që jam motrë. Normal që ti kanë menja, po t'ishe ti, po nuk shkosha unë në bishë, se më rrëtkari me shku tjetërit në skenë ashtu. A kupton? Si me i shku në skenë, ai të knu, aty, a kupton? Nuk i shkohet. Po t'ishte në i fans, që nuk e njifte, Klevi kishte për të përqafu, se unë e njoh Klevi është i dashur e burr. E kupton, çdo kush më burr, po kur ka pa Klevis Shelën, a thënë qia rap të burr. Di unë se si mund t'jetë bëj, se unë e njoh gangun e burr, edhe imagjinoj edhe çka i ka imagjinu Klevi. I ka qi motrën gango, si në Tiranë, si në Prishtinë. Më rëp shpije ja ka qi motrën. Ja ka qi motrën në bish. Halali qoftër. E ka bo me punë, vlla. E ka kërku me e arrit këtë gjë dhe e ka arrit. Halali qoftë, mu më është bo shumë qefi e bish. Më rëp shpije. E meriton me rëp shpije. Po kush është bërë xheloz, a kupton se janë bërë njerëz xheloz, normal që pa është xheloz, i ka qi rëptër, si su bë kanë xheloz, i ik truni. A kupton? Them se u bë, e këne ne. Po është fuqishëm fare. Më është bërë shumë qefi, bravo i qoftë. Pse? Mos tjetë. A kontakton me Klevin, por e kontaktoj. Ka dhe këngë me Dafina Zeqirin tani, me MC Crash. Fuqishëm, 56.000 ka marrë të escape, bo, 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 bo. 50, ai s'vjen, se e njoh unë çfarë tipi, ai është prototip, ai s'vjen. Edhe me i thënë 20.000, nuk vjen, orë, le tani që ka bë edhe shumë kële. Po edhe kur s'ka pas kële shumë, me rëp shtëpi edhe 20.000 ishte tip që rritë pa leke nuk t'i merrte. Me rëp shtëpi. Po shumë vetë çfarë të bërë? Si merrte rëp, kokëterr. Me rëp shtëpi se unë e njoh, se kam nejtë shumë me të. Po Allah i qof 56.000 euro bishe. Cash. 56.000 euro. Me knu Klevio. A kupton? Tani, Klevio si lëpien gjithë, po dikur e shanin rëp. A kupton? Shumica nuk e doshin. Tani që është bërë super i famshëm. I famshëm ka qenë, po që ka bërë super sukses. A kupton se i famshëm ka qenë që kur ka dalë. Që kur ka dalë. U bishe në 8 mjesit, e kishim gëlli gjithë natën, e kishim 8.000 veta live. Po shyqyr, shyqyr, shyqyr që i eci o bishe me rëp shpije. Se dhe kongët i ka të bukur e rëpt. Po Kosmani, pse ka smutë edhe bëm shaka, kam fol me këtë Kosmanin, e djali mirë shumë Kosmani, kam bë shaka, bu. Po bishe, qa janë këta reperat e Kosovës janë shumë, a kupton, janë shumë dashur. Janë shumë thjesht. Këta reperat e Kosovës janë shumë njerëz më të dashur. Njerëz më kështu, më kurse këtu janë pak mene, këtu janë mene mëdhenjë. Këtu janë, a kupton, të gjithë kanë, ne njohim njerëz bilionera, burr. Njerëz që kanë biliarde dhe janë robë, valla, mbi të gjitha. Kurse këtu janë me një mëdhenj shumë njerëzit, a kupton, reperat. Jam të fol, janë me një mëdhenj, po ishe me një mall. Njerëzit nuk dun. Pse më dun mu? Se unë jam i thjeshtë, unë ashtu kam nejtë. Si kam pas lek, si s'kam pas lek, i njëjti kozak. Nuk kam ndryshu kurrë. I mëngjesi, thotë, po, mëngjesi, ora 2 e gjysë. Edhe, a kupton? Moderatora, ishin kush bë komente kështu koti. Edhe janë shumë njerëz, me rob shpie kam shku në Kosovë, sot isha tek puller, me rob shpie. Tek pull. Po si kam bo kujt gjë, as i kam ra kujt në qafë, as kam shku kujt me i bo si i fort. As me bo, a me më dal kush para, më vdekshin rob apo që kam dhe atë makinën RS6. Qa të gjej, para me rob shpie. S'ke qa me bo. Shi kush erdhi, Big Mani, ro byrazeri vllajtër. O Big Man, o Karder. A do vish në dritare, ro. O Megalux, po ku je mërë zemër vllajtër? Sa dit kisha pa hy live. Qia, motër. Ku je vlla? Ish më zemra vlla, ja tu neshtu. A do vish live? Qa kem, qa e tu po? A do vish në dritare? Në ke mu. S'kam hy, o vllaj, nuk kam hy se mi... Edhe accountet working e gjona qjera. I adresja për të dhanë ati të Aleksit. E kishte edhe lek mrena, më rëpshë jo, lekët mi dhaj, mu ba. Po këto moderatorët, hajmë buk kat. S'kam shumë moderator, një kam. Nuk maj moderator, se bllokojnë njerëz e burr. Të blloku moderatori këj do kari, si ja rëp. Ishte në njënin i natë, blok. Kuptoti? Moderatori. Gangster. A ti që shkruj që teta peng, se kam lënë erë që tetën peng, për të qiftë rëp që teta, se ke 3 muj që shkruj kështu. Që teta në servis të u bo, rëp, të shyqyr që jam tu e bo. Edhe këta të siguracionit, do dalë të them emrin e atij siguracionit që mi ka dhanë lekët mrapa 4 mujsh, dhe si ka dhanë lekët tamam. Që teta falca, po falca. Çuna, s'ma dhatë në i mendim si ta bëj këtë RS6-ën. Ishi me këta mbeturina që janë blok, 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 jo më blok, mos t'je shkur. S'të kemi pa me RS6-ët. Po bishe që ngjyre të bëjmë, si s'më kanë pa, më kanë pa njerëzit që më njofin. RS6 më mësoj. Bëj RS6 më mësoj, po si. Look 2019 është Po qa look, më them RS6 originale ti thu me look o bish. Mos i qi motrën e bërë. E ku ke çelësi? Pink, ja mos i qive motrën. RS o bish. Qia rëp 60.000, 67.000 kilometra ka. RS5 ka, ja bish, kjo është RS6 bish. Qa viti, 2019. Of course, po Ferrari, s'kena të rezi për Ferrari dhe njërë. Po dhe i Ferrari, kena me e blerë, e ke pa që nëntën, sa që jërë, sa kam parë, më ka dalë shumë TikTok, po se kam besuar që është ajo. Bëj Leila të erët RS6. Ma thoni për një ide o çuna. RSC8 më mirë, o bishë, s'ka rës lidhje RSC8. O ba blok, po ku je mër tanë që atë? Hello, ça bane, që është kam? Ça të bëj? Ish mër ja, sot kam hy live, ça të bëj ti? I vlla mirë, sa marova punën e ato, po rri pak. Si ke qenë, a e lodha e mos? Ish më mirë. Mirë, mirë ka dashë zoti. Ti? Ish mër ja, ju futëm TikTok-ut të bërë se qia motrën. E kishim lënë mas dore. Pa më di. Si të shkojnë punët? Mirë. Mirë, ja po ja çoj live-in çunave të hynë bëj muhabet se ishin gjithë live. Po i, e, çoja pak live-in e Ederit. Ederit? Po. Po camaj, ku je o zemra vajt, ku je? Kam kohë pa hyrë. E di që s'e çoj dot e ty. Më ka Po çuna. Nuk e çoj dot. Pse a je mirë, mirë më zemra vajt. O kozak hajde te lagja nesër, se kam të tindër. Kur e ke o vlla? Jo. Që më kanë rrafë, mu më kanë rrafë. Shpuqër më. S'ka kush me më rrafë mu, se s'e bëj vetën me më rrafë. 2013 deri në 2018 e ke se njof nga çelësa. 2018 për herë. E funit bishe. E kësaj prerje. Jo prerja re. Lukra se, pa më bishe, pa lukra se, luke karit. S'majun makina me lukë, s'ka majt një herë. Ku është ai peqinci, më? Ishin këtu live, më të gjithë. Ça ke bërë, më Big Man? Po jetë vlla, ja, jam një shokun tim këtu me Amerikan. Ça bën ai Amerikan? Po më se vlla. Sot do vili, hajde nesër. Po edhe 100 vjeç, pra kur të uroj unë bishe, tani të uroj o vaj, ka i shoku im datëlindjen. Po hajt bëhet 100 vjeç. I uroj mira gëzime e lumturi. Hajde 100 vjeç, sot e kem ata haj zemrën, 100 o, o çuna shkruni të gjithë i mirë 700 veta, edhe i 100 doni, don torba të gjithë, edhe i 100, edhe i 100 të gjithë. Sage, Where he go? Yeah, La he go. Peqinci, ku i ku ai Peqinci? Come over here. O Megalux, po ku je? Je kthy në Shqipëri? Shqipëri, Shqipëri. Po me. Si kalova anë? A mirë, do të gjatë e iki prapë nesër. A është gjithçka në rregull? Po, po. E, po mirë, shyqyr, edhe ka rëndësi. DJ Pacino. E, po ka ikën këta çuna, do. Super DJ ai o bish. Ka dalë i DJ i fort o ti Big Maner. Qysh e ka emrin? Se nuk e njofin, e la. Po. Duhe kërku burrë në ujë nga imi ero, kot. Nesër mund të jetë eskepi burri ujë. Jo ma kena i shok ne, burri thena, edhe bëj shaka unë burri them, a kupton nga që është prototipa i këshu, burri. E ne, i them unë, pse s'bohesh DJ, kot bëj shaka. E ne, janë çuna tu bëjnë shakata. Edhe komentojnë, janë 3-4 veta që e kanë shok atë, edhe komentojnë këtu. Mm -hmm. Si ata? Yeah, she Yeah? works. Yeah. Really? Yeah. Stage. Do ndutet. You see? Unë jam o këtë. Erdhi Meti Seni. Ej, Meti Seni. Crazy dog. Erdhi ky edhe. Po Peqinci ku është? Pse s'po vje Peqinci? Qa ka Peqinci? Erdhi ky, kush e pranoi. Pse s'pranohet? bre? Ore, tani u pranove. Big man. Me të si e vlla, si kalove? Vlla, se të kam e mirë. Ashtu ar Peqinci, ama e pe videon. Po, makinë e bukur ish. Ë? Makinë, super makinë ish. Super makinë, a? Super makinë. E lezeqe, si makinë. A, sa e ma ditë, më vlla. Fort Hester. Po, e fort. Ato keq fjalë që më kanë ndodhë mu para ca vjetë, vi kanë ndodhë ty dhe shokëve tonë. Respekte, respekte pa fund. Se Na qetë. s'kishin sha edhe ty, e? Ai, ma unë e rruj karin shumë. A u knaqe kur e pe? O, po, mirë, mirë. Disa u knaqe unë kur e pash, më rëp shtëpi. Më vërtet. Sigur të kisha fituar një 100.000 euro. Ku me të Peqinci? Do ja tregojmë edhe Big Manit. Do ja tregoj janë. Siguri, me siguri, me siguri. Peqinci nga Peqini. Ky është më Tatorino Peqinit i thajnë. Big man, oh brother, what are? Era, ama Peqin, sa i kishte pëlqyer ajo makina o ti Peqinc. I se kanë t'ja nis pak Big Manit. Nisa Big Manit, se te Big Mani e nis shuti pa durë. Asnjëri se jep videon Big Man, ta dish, 20 veta ja kanë kërku. Vetëm na kemi. Unë e kam të laborator. Unë jam Peqinci nga Peqini, Lene. Unë jam Peqinci nga Peqini, jetoj në jo, unë jam Peqinci nga Peqini, jetoj në Itali është. Meme, meme, mbi meme, kupton? O meme është edhe një mbi meme. Ti ja çak shona në ta shikoj taket. Kozak për kokë denar. Taket. Kozak. Për Ai, kokë çoj edhe atë që thot, për ti, Po moderator edhe është. përgjithshëm sikur që të kam mund ty. Po i ka karshën e ti moderator të mu më burr, s'ka shan, të heqim kush shan në motër direkt e heqi. Dalu garant për këtë punë. A mirë, okej, kalofsh mirë, çao. Po jo më, o vlla, prit më burr, mos bllokon njerëz o me se nuk më rob shtëpie burr, i kam heq, por kokë familjes nuk të qa kush o burr. Ora, më bën të përgjithshëm moderator ajo sikur që të kam mund ty ajo. Hajde provari karën do të bëj. Për kokë kalamajve që më bën të përgjithshëm. Mos e be kështu o rrot kare Për për i sikur por edhe për moderator. kokë kalamajve që O të kam rrot kare, na po të bojmë, mos zejmë o bemë, na më po të boj. Përgjithshëm, ty të kam përgjithshëm. Or të bona, na moderator. Të përgjithshëm, për Përgjithshëm, na, kalamajve. na, qa besh dhe ky kari, më dha. Si ora vlla, unë ty të kam ti mu jo, si? A të bona, më dha, të bona moderator të përgjithshëm. Je moderator që dhe mund të hash dhe kar. Më edhe të fus kar byt. A kupton qa lloj moderatori je? Kozak, Kozak, të lutem. Jo fjalë pyete. Ja qoj piqince të meraj, Kozak. Makina e qarë, Este shumë. E ka lëshu fare dhe piqinci, Kozak. Me rëp shi s'ka fajrë, do të me lëshu dhe peqince. A pe kamerën në met. Sa të pi i cigare. Ta pi cigare rade, po se mund qa kari. A pe kamerën në met. Si të hape kamerën? Po ape më po qofin njerëzit e bu, qofin ty si kokër kari që je. I gore bez qirë. Ape. I gore mirë, kështu jam. Ape më rrët kari bëj çik dil aty bëj si pilli bukur vari kars. Kush fol piç ka jerë. Dil. E piçke. Ahmet, e di çfarë se gjashtë kam marrë më vllai, më vdek familja, bur. Ma mburri erë makinën më kar, pse bë si legena, bur. Po nuk thash Se bëhesh inatçi më kar, vend thush, bravo. A thash o kozak e gëzofsh. Ki Po bishe është RS6, Po sa është asgjë më kozak thash? 2018-ës, prerja funit është ajo. Tani a 2018, a 2019, prerja funit. A? C7. Si si C7? Model është, e di, e ki super model e ki. Çë motori kanë ato? Janë 4.4 V8 biturbo. 4.4 janë, a? Po, biturbo. Apo 4.2-shë? Më sha, sha di 4.4 e 4.0, se i imi është 4.4 X5, që më duket, jo 4 mish është, më falë, te 4 mish është, kozak. 4 mish, o më vëlla, a di çfarë Po çuna, ç'a motori ka RS8 2018? 4 mish, 4 mish. Është super mjet o kos. Po met ka 800 kuaj fuqi. Tani me bë gara unë me një Ferrari të vogël, ai iki. Jo të vogël, me çfarë Ferrari, si si Ferrari të vogël. I iku, në? Po normal që ik. Çka ka pse si ik? Jo them kush ecë më shumë, RS6 apo ajo? Këshyre kos, pej startit, Ferrari s'ka shansa, kështu se ti e 4 e 4. Po. Kështu që ai s'ti shef më tabela ty deri deri 250 60. Pa ku ka ku ku, ku do të kape 2300 më? Po. Po s'të kap më. Po kozak, shumë janë 800 kuaj, mos harro vlla. Se RS6 që është makinë e shpejtë do kos. Le ti ça folin njerëz. Po meto me 240 në kthesër më vdekshin robtë. Ruja vlla pa rrezik trujt zotin, më mos. Në Itali, në Itali, jo, në Itali ai, jo unë, jo. Po ç'ne unë. E ki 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 djem ki familje. Makinën dush me pas për qef, jo me dalë me bë gara kozak. O vlla në Itali re, kur e kam pa tu hec mër burr, po jo unë mër zemër vlla ç'ne unë me Po e blejtë në Itali e more makinën ti? Po. E, pas ke marrë mjet të mirë, se pas ke marrë në Itali. 70.000 kilometra ka. Po, po, pas ke marrë shtrenjtë. Ndër 55.000 euro se ke marrë. Po me rob shtëpie, o met, vetëm servis. Po në tash ndër 55.000 euro se ke marrë, nga thëmë, se e di si janë këto makina. Po jo më burr tani unë kam marrë o met, nuk është RS6 akull më burr, jo RS6 e qime më met e digjen e Për rrugën. ato të thëmë, më kozak. Po vlla varet se ç'a makinë je tu marrë, por po të marrësh makinë thyme ta gjej unë makinë vari karin, a do me të gjet unë C8 me 25.000 euro. Po qa të vynë, më vlla? A, a do C8 25.000 euro, ta gjej unë. burr. Re, gjen, e gjen. E di. Ura, po do dhe 15 mren. Ura, këtu kurvat këtë me fake account më t'i bloku. Janë besë qira që kanë bërë account me... me... f- Po vetëm këta dish kozak se është makinë shumë e shpejtë, vlla. RS6, a? Po, a hec edhe, a ki pa kozak, s'nalet deri në 300 rob qiri hiç fare, hec. Hiç. S'nalet, po s'nalet. Vetëm, vetëm para, vetëm para. Makinë shumë e egër. Hec, hec. A ki pa, a ki si ta ndal frymën. Po, edhe këtë frenimin e ka të mirë, met. E ka të mirë kozak se është është Po special. qa më pesa, o vaj, qa më pesa, thu ti më bisha, e myt më pesa. O vaj, e RS6, ka 800 kuaj më për kokë familjes. RS6, më qa më pesa, më pesa, makinë e vogël, o bish. Ku hy do të më pesa me 260 të thesër. Më vdekshin rap, del nga kabina, rap. Mu më pëlqen kozak. Vetëm dush Më më pesa 2025-ës, thotë. O bishe, bjere këtu, o burr, thuj ta vem garë. Qa më pesa, burr, më pesa është makinë. Ferrari 12 cilindra ta kalon, jo vëlla, nuk është 12 cilindra, se 12 cilindra s'ka turbina, është është veç 12 cilindra, kurse V8 është dy turbina e ka, o kara, ju që që, që s'dini për makina, mos na çani karin. Gërton. Ore ka shumë njerëz që ja fusin kot qjera, po s'dina çfarë makina, vetëm shohin çka kanë lexuar nga Google dhe ChatGPT-ja. Jo, nuk jam të shajtë në vëllon, vetëm shka është. Ka RS6 apo ka tjerë që të lidhin. O bishe, RS6 ime është më e shpejta në Shqip, në Ballkan. Nuk do me thonë, e, këshyre, M5 që është makinë shumë agresiv, kozak. E, M5 që janë makina shumë, shumë janë agresiv, kozak. E, përgjithësi M5 që është makinë shumë e fort. Si AMG-a, si RS6 Po me ta e vogël. Është edhe RS3 i shpejt. Po e vogël, o bish. Jo, jo, nuk nuk është ka e vogël. bazamentin e RS6 së burr. Mos ja shi motrën se është makinë me prezencë të madhe, ka bazament të madhe në rrugë, o met. Të përgjigjet. A kupton? Ma frenat, a kupton, është makinë më e madhe o zemra vllai. Ajo makinë e vogël. Ajo është e shpejt, e çmen me rëp. Po nuk është si me thënë si RS6. RS6 është RS6 burr. Ore, mirë, mirë. Shqipe, shqipe që thot Interi, RS6 është një nga makinat më të sigurta, o vllai. Më vdekshin rëp. Makinë e sigurtë burr, jo makinë O, kozak, Misterios. vlla është mirë. Ajo është. Por nga iku Peqinci me këtë. Janë tu bo muhabet. Janë tu bo muhabet që kanë me bo. E, është mjetër, është mjetë më rëp shpi RS6. Këtë zez? A, zez, zez. Mrena është e zez? Blu rëp. Blu? Po, rëp. Karbon. Me karbon po, po blu s'ka, ka s'e të fol. Më rëp shpi e blu është. S'ka. Jo, qepjet i ka blu, këto Ja, gjona. qepet i ka blu, okej, ama nuk është blu. Po mi, po blu duket rëp. Se ka shumë Karbon i qepje. ka, me. aty ka këtë gjërat karbon, ka dera, aty te... Po, karbon, ka karbon, shpejtësi, krejt, po RS6. karbon. Sa gënje, këtë. Po çam të rrejt më rrët kari. Ja, se e futa blok, se është në atë qa karën që dhe tërë sa gënjen, se gënjen, ja tani, në pillë së tonë. Dhe tërë. Po, makinë super mjet pas ke marrë tani kësaj. Sa e more? Trego drejt. Tregojmë private. bro. Okej. Po e ke pagujt, e ke pagujt se nuk është makinë e lira ajo. Dhe e pas ke marrë nga Italia me 70.000 km në shtrejt akoma ato. Më vdek, po pyet shif më sa është në Itali. Po e di ore vlla, po po atë të them. Po me rob shtëpi me nuk e ke iden sa este rob. Ta aku 55 thot njoni. O bishe 55 55 janë ato të log. A pak duken 55 o vlla. Po nuk ka bë 55 se ka bë më shumë po po. Edhe ne, a disa janë 55.000 o vlla. Rob thuj shtoj dhe 15 tjera. Hiq asnjë mos më shtua, disa janë 55.000 o vlla. Po i kër kozak njerëz folin 55 gjarit nuk e din sa zero i kanë o kozak. E 2018 është e zemra. E njerëz vetëm folin kot, o kozak, po ik mos u merr më vlla jam. 2019 të merret, po s'ka pra e funit fare është, do me thënë tek ajo preja tjetër, a kupton? Seria funit që ka dalë. Se tani ka dalë prerja re. A kupton? Ore shqiptar. Është te modeli vetë është prerja funit. Dhe t'jo thonë diçka medin. Ai, ti s'un me këshyr modelet kur dalin, se s'un i njek çdo kush sa dal modelin me marr tren, me marr tren. 2018 se e ka Chelsea, po më burr. Kështu që Po ta nxjerr nesër më lejen e qarkullimit te edhe motorin, kam për ta hap nesër makinën, se kam për ta çu me e lyp pra nesër, o bish. Fin turbo, bi turbo. Me portopagazh, po s'ka RS6 pa portopagazh, o bish. Këtë model jo, i vjetri ka qenë. Minimumi 60 kër, a? Erdhi Peqinci. Ku është Peqinci? Jam Peqinci, vi nga Peqini. Vi nga fshatrat e Peqinit. Peqinc. Quhem Peqinc, jetoj në Peqin. Edhe kam lind në Peqin. Të gjon kjo kozak. A? Këtë natë, më morin telefon, mos u mërzit se ky sa herë gjithmonë mua më të mira. Se e njeh kokën time kush jam. O London, kam pas valla para, ka pas shumë mirë për dishë London. Edhe më ka musik, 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 musik. E nuk ika. Që e live, që e. Në sonde e mori vesh. Po dhe unë. Po se kanë hapë O Meto, më shofin njerëzit në rrugë, se nuk ka të shkrujt me mrapa RS6, se ja kanë heq. Edhe kujtojnë se është Audi kështu me luk. Ta provojnë nuk os. Edhe më vinë provokojnë, më vdek motra, më japin gaz unë e veç kur ja boj o met me rob shtëpie. I, i zhdukem fare, o vlla, i zhdukem fare, fare. Ishte me ishte me mua Met përmes Tiranës. Ishte njoni mi GT. Na bo si njëshe. Mi GT 7. Më pa mua i dha gazër, me mik. Jo pra, jo pak. Edhe makina këtij na jashtë duk si me luk, si me i ndru ato me marmitat. Po dhe, marminat. Ne, se s'shkrua si gjo ajo. Po super, ashtu që ka super. E vlla, talkari në rob pra. O met, ta i jep gazë saj met qifsha Lamborghini. Tuf, pum. Me rob shtëpie shumë e shpejtë, o met, për kokë familjes është e shpejtë shumë. E, jo tik me. Edhe ju hapet. Ore, do në kast, më bloku i të futa këtu blok, po ik mos ma çaj karin. Po më mos u merr me komentet. Që ke rob qirë, se të pas na bloku edhe në faqet time rob qirë. Në ke shatë na gjë që të kam bloku. Dhe Golf R janë shpejt, o vlla, janë shpejt. Ore, o, su ne burrë, krahason o, ti se Golfin 2 litra me 4000 kubik, ore shqiptar. 4 cilindra me 8 cilindra, ore kara. Ja, rob. Flasim me Met, Meti ka pa të gjitha këta këto. Po re, më vlla. Mi që dhe mu blokin, po ik atje hongre karin, futa blok se pas kishin rob qit pas na bloku aty për kokë djalit. Ej, o, po ti met në herë kështu, qa është kjo, RS6, a ke pas në herë? E djali axhës tem e, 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 i kam dy kozak. Si, si kjo që kam unë, ke në një? E, Po Arlindi e ka dhe e, e ka si tondin ja bashkë këtë model edhe modelin e ri. Po ky model që e ki ty më pëlqen më shumë se i rivi. E së fort, a? Mu më pëlqen më shumë. Jo, është më shpejt o me. E di pse? No, jo, jo, nuk është që është më shpejt, se modeli i ri s'mund më qenë më i kadalshëm si vjetri, po thuj që mu më pëlqen i kozakut ma, ma, është ma, ma bish mrena. S'ka shumë pulla, ai duket se e kanë tepru vlla tani mo. Kejt touch, kejt ashtu. A ki pa vlla kur futesh te X5 që jam vlla, duhesh me ik me bo shkollë për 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 me për me kall navigacionin, që jam motër. E di dhe. Ne ka lezet. Kozaku ka si robot. E di, e di cilën e ka Kozaku ne. Kozaku e ki super mjet, a ne pas ka marrë në Itali. Po, po qa ngjyre ta bëj më burr? Bone mat. Po me qa bon si kur merr vesh ty plakut i ka blerë makinat. Po pra mu mi ka blerë plakut. Ma ta bëj o meta, ama qa i lexova atë më burr. Ej, ma ta blej më meta. Mat, mat. Po, po, mat, mat, mos ka bo mi bëna.